Sejt bin El Museib, zoti më shiroft, ka thënë se sunetet e fitër bëjramit janë tre. 1. Shkuarja në këmbë në sheshin ku bëhet valja. 2. Ngrënja paradaljes të hahen hurma nëmër tek. 3. Larja e trupit. Profeti Muhammed a.s. nuk nisej për në namazin e fitër bëjramit, pa ngrën disa hurma, duke bërë këtë në numër tek, transmiton Ahmedi. Nëndishtni në kanalin tonë në Youtube duke bërë subscribe.